zarin e saj të par televizive për Shqiprin, ajo është me mua. Barbara, faleminderit shumë, thank you very much, faleminderit që je me mua në program. Hello! Merci beaucoup. I'm super happy to be here. Thank you for the invitation. Këtu me ju, shumë faleminderit për ftesën. Do të vi të përqafoj, të puth fort, se ishte një nga surprizat më të bukura të Eurovisionit. It's pleasure. You come me gjithë kënaqësi. Eja në Paris kur të duash dhe në të përqafohemi ku të duash ti. Kur të duash. Barbara, sa shqiptar më kanë shkruar dje kur është postuar në mediat sociale që ti do të ishe në këtë intervistë. Me miliona shqiptar më kanë thënë, wow, e pa besushme, do tjetë Barbara të këty, nuk e di se sa, por tashme e këtyre një fenomen edhe në Shqipëri. Oh, I'm super happy. Jam shumë e lumtur, i falenderoj shumë për fjalët e mira. So much, shumë faleminderit, kam marrë shumë mesazhe dashurie dhe pëlqimi, dhe jam shumë e prekur nga gjithë që kam marrë, i falenderoj shumë shqiptarët që ka pëlqyer këngët e mia, dhe shpresoj që do të vish së shpejti për të kënduar për ju. Pa tjetër që do të vish, madje do t'a organizoju një spektakl për ty, unë prezentu si ti këngëtarja, e mbyllë marrveshjen tani. Me kënaqësi, me kënaqësi, e mbyllë marrveshjen. Në Shqipëri, Eurovisioni ndiqet me shumë pasion dhe dashuri, besoj edhe në Francë, edhe në shumë vende të tjera të Europës. Për ty, është një arritje maksimale, apo është thjesht një start i bukur për karrierën tënde të gjatë? I think it's a crazy, crazy show. Unë mendoj që është një shfaqje e çmendur. The best show ever. Dhe është shfaqja më e mirë që mund të ekzistojë, sepse kur di që ka diçka tjetër që do të vinë nga pas. Për mua është mënyra se si jetoj Eurovisionin. Jam kaq krenare për pjesëmarrjen time. Jam shumë e lumtur për të organizimin, për njerëzit që kam takuar dhe gjithçka. Po unë dua të bëj albumin tim. Kam nxjerrë singlin e parë të albumit tim, i cili do të dali në fund të gushtit. Super crazy lightning. Dhe më ka dhënë një dritë super të çmendur mu, punën time, që jam duke bërë të gjithçka. Kjo është ajo mënyra se si ndihem për Eurovision dhe kjo është mënyra se si kam përjetuar atë. Në fakt ti e kishe jetuar dhe më përpara eksperiencën e Eurovisionit se mos gaboj ke fituar në Gjurën Eurovision si kompozitore, duke që ke qenë pranë Eurovisionit dhe tani u bekove në rrugtimin tënd. Më thuaj të vërtetën, tani që ka mbaruar Eurovisioni, the si drejt që nuk e fitova unë, duhet ta fitoja unë. Jo, jo, në fakt e dini çfarë, jam shumë e lumtur që dola e dyta. Sepse kam të gjithë avantajet, shumë njerëz kanë dëgjuar këngën time, i ka pëlqyer dhe kjo është një fitore për mua, nuk është se kam nevojë për një çmim, për një trofe, nuk kam nevojë për atë mikrofonin prej kristal, nuk kam nevojë për diçka të tillë në fakt. Kjo tregon, unë kam gjithçka që kam dashur, kam koncertet e mia, që cilat janë planifikuar në të gjithë botën. Janë disa qindra miliona njerëz kanë dëgjuar këngët e mia, por unë kam fituar. Barbara me veten nuk e kishte projektuar asnjë sekond veten si fituese, thjesht doje ta shijoje. Dhe unë e shijova çastin kur isha në skenë. Isha, oh, zot. Dhe në fund e dini çfarë? Qesha, në fund të performancës time qesha, thash, qesha më të madhe. Sepse ishte një publik shumë i gjerë për rreth meje dhe unë i dëgjoja të gjithë zërat dhe dëgjoja të gjithë që po këndoni voilà, këngën time, do të thoya, oh, zot, faleminderit. E di çfarë po thon njerëzit tani? Si ka mundësi që është kaq e mirë? Se ti nuk e ke idenë, por në Shqipëri bëhet një luftë për Eurovisionin. Të sa të do dalim, a do futemi në finale, a do futemi në 10-çe. Ndërkohë ti e paske shijuar në çdo sekond dhe thua Ermal, për mua ajo ishte fitoria. Yes, but it's true. Po, actually, është e vërtet në fakt. Ti e vendosë vetë. Si do e përjetosh atë kur unë vendosa të marr pjesë në Eurovision, që sigurisht që e dija që është një kompeticion, dhe vendosa që të shkoj atje me gjithçka që kisha, me këngën time, me zemrën time, me zërin tim dhe vendosa të shkoj për vojën. Unë fitova gjithçka sepse unë jam duke folur me ty tani, ti je në Shqipëri, unë jam në Francë dhe ti e kupton këngën time dhe pra unë fitova në këtë mënyrë. Unë jo vetëm e kuptoj, por unë mund ta këndoj. Vola, vola, vola. And you sing very well. Mirë, këndoj shumë mirë. Barbara, mendon sondazhet, këto betet online
i presionojnë artistët në sondazhe ishe e para, e dyta, e treta, mendojnë që presioni basteve online i sondazheve ndikon tek artisti, i shikoje ti gjatë Eurovisionit nëse ishe e para, e dyta, apo e treta? Mendoj se kjo varet nga artisti për mu, për mua nuk kishte ndonjë presion. Sepse sinjali i vetmi i cili merri është se edhe nëse nuk kupton frëngjisht, me sa duket, mund të kuptosh emocionin e këngës time. Kjo është gjëja e bukur e kësaj renditjeje. Sigurisht që nëse merr kompeticionin shumë seriozisht, pra nëse synimi jot është të fitosh dhe të jetë vetëm fitore, dhe vetëm në vetëm fitore, atëherë me siguri që nëse del vend 2, vend 3, vend 4, pra atëherë mund ta ndjesh presionin, por unë nuk jam e tillë. Unë thjesht isha duke shqyer thash, o zot. Gjatë kohës Eurovisionit, sidomos pas fitores, u tha që mediat franceze sajuan incidentin me kokainën, sepse francezët nuk e panonin dot që Franca nuk fitoi. Ishte një incident i stisur si lajm? Nuk e di kush e krijoi atë lajm. Ai besove ti një sekondë. Do you believe for Actually, I don't know and I don't Nuk në fakt nuk e di dhe nuk më intereson sepse unë nuk e kam përdorur asnjëherë vetë dhe nuk e di çfarë është amarsh atë. Dhe nuk më intereson. Dhe mendoj që Maneskin janë kaq artistë mrekullueshëm, nuk e di nëse pat performancën tuaj. Por mua un po shikoj thash, oh zot. Janë kaq të mirë në performancën e tyre dhe e merituan vërtet çmimin e parë që fituan. Dhe më duhet të them që unë u rendita e dyta, sepse njerëzit votuan për të, njerëzve i pëlqeu, publiku i votoi ato. Dhe mua më vendosën si të dytën, pra kjo është renditja, më pëlqen apo jo, nuk është biznes, nuk është puna ime të merrem me këtë. Unë thjesht merrem me krijimin e muzikës, ato merrem me krijimin e muzikës, dhe ato u zgjodha nga njerëzit dhe merituan çmimin e parë. Ne kishim dy këngë të kënduara frëngjisht, e Jotja dhe e Gjonit, ndërkohë shqiptarët kishin dy shqiptarë në Eurovision, Angela Peristerin dhe Gjon Tirs. Më thuaj pak, patë mundësi të takoheshe me Angelën, me Gjonin, si të janë dukur këngët e tyre, si ke parë si artist? Yeah, I met Angela in... E takova Angelën, gjatë provave, e takova atë, edhe menaxherin e saj, dhe ishin kaq të sjellshëm. I fola saj dhe i thash që më pëlqen shumë performanca e saj. Ai ishte duke thënë më të mirë saj, më pëlqen shumë tymi, i cili rrethonte, ai ishte çmendur dhe më pëlqeu shumë kënga e saj. E di dhe Gjoni, sepse ai përpara Eurovisionit kishte ardhur në Paris, ne u takuam në studion time. Dhe më pëlqen shumë ai djali. Ne nuk kemi miq, por jemi pranë njëri tjetrit. Të kam betur më shumë melodia e këngës shqiptare apo e Zvicrës? Je sinqert ma thuash kush nga të dyja ishte preferuara jote? Nuk e di, sepse unë e kuptoj tekstin e Gjonit. Dhe tekstin e këngës e Gjonit e kam në mëtë. Tullë të më të më kujtosh pak këngën e Angeles? Jo, ti këndonë shumë bukur, këndonë shumë bukur, voilà. Zoti nuk ma falë, bota mbi mua ra. Më i ke ti. Ajo është e çmendur, e çmendur në performancën në skenë. Më i ke miqt, as dritë nuk kam. Dhe kamera të tyre bënë këtë mënyrë, o zot, ishte çmendur. Gjoni, Angela, Shqipëria, Eurovisioni, çfarë mesazhi ke ti për shqiptarët që të mos e vuajnë kaq shumë renditjen tabelore? Në Shqipëri të gjithë vuajnë rënditje, ndërsa ti e ke shijuar. Çfarë mesazhi mund t'i japim artistëve dhe publikut shqiptar të mos varet kaq shumë nga pikët finale? Unë mendoj që gjëja më e rëndësishme kur je një artist është të jesh në rregull me veten tënde. Duhet të them që njerëzve nuk e mendojnë këtë gjë, por gjëja e vërtetë është se kur je një artist, ti je i vetëm. Kur Angela ishte në skenë, ajo sigurisht
që kishte një ekip, pasaj kishte persona që ndihmonin, kishte menaxherin, e me radhë, me radhë persona të tjerë. Pra ajo në skenë është e vetme, pra ajo që njerëzit duhet të kuptojnë dhe të mbajnë mend, është ajo personi i cili është i vetëm në skenë. Dhe kjo është arsyeja pse unë mendoj që gjëja më e rëndësishme për një artist është të jesh i vërtet me veten tënde, të dëgjosh zemrën tënde dhe të dëgjosh vërtet atë që do ti vetë personalisht përbrenda dhe jo atë që duan njerëzit të jesh ti. Sepse të gjithë do të të kenë një këshill për ty, do të gjykojnë gjithmonë, do të të falenderojnë gjithmonë, apo do të thonë që më mirë të kishe veshur blu, apo më mirë të kishe veshur diçka roz, apo më mirë të kishe bërë diçka ndryshe. E me radhë, me radhë. E vërteta është që ti je vetëm atje në skenë dhe nëse je lumtur me veten tënde, atëherë nuk do të kesh pendesa për asgjë në skenë. Fantastike, Barbara. Edhe kështu bërdhëm me vualan, me këngëtime, unë vendosa të jemi vetëm në skenë, vendosa të ketë një performancë shumë intime, me gjithë pareqitjen time, dhe nuk kam asnjë pendesë për asgjë. Dhe edhe nëse do të renditesha e fundit madje, nëse nuk do të dilja e dyta, unë sërish do të ndihesha krenare me performancën time dhe pse se të gjitha ishin vendimet e mia. Barbara, më lejo publikisht të të falenderoj që për herë të parë erdhe në Shqipëri falë meje dhe intervistës si me, jam shumë i lumtur, ishe një nga surprizat më të bukura të Eurovisionit, të premtoj publikisht që do marrë avionin për të takuar në Francë, dhe të uroj një karrierë të gjatë dhe shumë të suksesshme, sepse vetëm nga mirësia jote ti e meriton. A mundet në fund fare shqiptarë të kenë disa sekonda nga refreni, mund ta këndojmë edhe bashkë këngën tënde, le ta mbyllim me këngën tënde Vola. Yes, I will try, just so you know, I had... Po të të përpiqem, duhet të them që kisha i problem me zërin tim ditën e djeshme, pra do të bëjmë më të mirën time. Little seconds. Ladies and gentlemen, from Paris to Albania. Voilà, voilà, voilà qui je suis, me voilà même si, mise à nu c'est fini, c'est ma gueule, c'est mon cri, me voilà tant pis. Më lejo publikisht të falenderoj edhe Elodin që më kanë ndihmuar shumë për këtë intervist, ke një staf të jashtëzakonshëm. Për qafime, we love you, Albania loves you, thank you, Elodi, I love you, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, sim se shpejti, mirupafshim gjithë, mirupafshim. Të presë në Shqipëri, faleminderit, mirupafshim. Yes, with pleasure. Pa tjetër, me kënaqësi. Faleminderit shumë, faleminderit. Jam shumë i lumtur që kishim këtë intervist me Barbrën, një intervist ekskluzive të parën, ndoshta edhe të vetmen, por nëse doni, tani mund ta intervistoni. Ne do të takohemi nesër, unë duhet falenderoj me zemër, Bulgarin Albania që mëson veshën time, e gjeni tek Top Tani Center dhe Ring Center. Jam shumë i lumtur dhe kam një krenari absolute për publikun që më ndjek, që më kanë shkruar më së shumti dje për këtë intervist dhe jam i lumtur që të zgjidhni pasditën time sipas ditën tuaj të preferuar. Ne takohemi nesër.